Ti e gazetare showbiz, me. Na bëj në një vipse. Më ka dalë nami mua që bredh kështu me të famshme. Po jo, amër, do jo nuk të bëj dot njerë. Ja. E me bëm një ketë kesh afër aty, ke nga vipa të kema afër. Ti edhe ma shu. He, ketë kesh, dhoj në i lafë që kotë. He. Unë ma afër Luana Vjollcën kam, në fakt. Qesh? Ka kema? Luana Vjollcën kam afër. Lua, lua. Luajna vendi. Wow! Amarildo! Qo u mërë se e zura si shëmbu, nuk të thash që bëhet, nuk bëhet, Amarildo, qo? Qe, bem Luana Vjollcën. Bem Luana Vjollcën, të kam motë. Nuk bëhet, të kam motë, se do shetë shpin, do të... E zura shëmbu, do shetë shpin, nuk bëhet. Do të blush me Florin, bem Luana Vjollcën. Jo, nuk bëhet, të thash, ishte shëmbu, Amarildo, ishte shëmbu.